njëri tjetrin për grupet kriminale apo për të vijuar, çfarë rrezikshmërie paraqitet? Është shumë e vërtetë, Sita, jam shumë dakord me konstatimin tënd. Kjo dosje është një si dëshmia e të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani që përmenda më parë, ku pasi tha dëshminë Nureddin Dumani, krimi në Shqipëri pati një përhapje të gjerë dhe një përplasje të madhe me disë bandave kriminale dhe vrasje të bushme. Edhe kjo dosje nuk duhet ishte publikuar me detaje, komunikimet me disë grupeve kriminale, me disë personajëve të botës së krimit, mund të sjellin përplasje me disë tyre dhe mendoj që kam për të sjellin përplasje të ashpra me disë personajëve të botës së krimit. Kemi të bëjmë vetëm për vitin 2020-2021, imagino se çfarë ka ndodhur në vitin 2022-2023 dhe deri më sot. Po sa e ka goditur botën e krimit, e kam fjalën këtu për nga fuqia ekonomike? E thash, kjo mega operacion ishte thjesht një operacion që më shumë u zhvillua në media, bë bujë mediatike, ndërsa në terren nuk u zhvillua siç duhej, nuk kemi persona të arrestuar. Personazhet më të njohur të botës së krimit janë në arrati, mund të jenë të larguar jashtë territorit shqiptar, kanë strehën në Dubai, por nga Dubai mund të porosisin dhe vrasje. Kemi rastin e vrasjes së Gentian Betjas, që dyshohet sipas policisë së shtetit që është porositur drejt për drejt nga Dubai. Pra, një personazh i botës së krimit, i cili është shpallur në kërkim, mund të gjejë strehën në Dubai dhe mund të vijojë aktivitetin e tij kriminal. Por ka diçka e mirë këtij operacioni. Këto grupe kriminale goditen nga pjesa ekonomike, pra nuk mund të kenë më fuqinë ekonomike të mëpashme, pasi nuk zotrojnë dot territorin dhe nuk janë dot në territorin shqiptar. E kuptoj. Duhet të pyes pak edhe për Durim Bamin, që e përmendëm, e lakuam disa herë gjatë bisedës si një ndër eksponentët kyç, por në bazë të informacioneve që ke, është arritur në gjurmët e tij? Si pas informacioneve nga policia e shtetit, dyshohet që Durim Bami, që është personazhi kyç në këtë dosje, ku të gjithë grupet kriminale ishin bërë bashkë për të eliminuar Durim Bamin, dyshohet që ndodhet jashtë territorit shqiptar, edhe në njoftimin zyrtar të policisë së shtetit, thuhet që disa persona sipas sistemit TIMS janë larguar jashtë territorit shqiptar. Dhe kjo është një nga personat të cili dyshohet që është larguar jashtë territorit shqiptar. Nga informacionet deri në tanishme, nuk kam informacione që policia të ketë lokalizuar vendodhjen e këtij të fundit me qëllim arrestimin e shtetasit Durim Bami. Një detaj tjetër që ka tronditur opinionin ishte ndër